edhe ai ndihet krenar me ty, edhe ashtu do të vazhdosh të bësh në këtë rrugën. Po të bëjmë pak të muhabetet qikave, unë e ti. Për naj simpati, për naj dashuri, për... Gjithë të video në TikTok, fotografi shumë bukra që poston. Që shështë e fjolla, kumë që mire për na folk. Pse, bre, mama. Jo, halo, nuk është në korda i... Prince, ja? Ai princi i kaltërt, që si besoj në heqë. Po jo... A nuk beson këtë termin që vjani dhe t'i prince ose një... Jo, besoj se zote më ka dhonë një resk. Resk e... Ade, gjitho... Kur ta ko kismet, zote... Ade ta bjanë. Po, da, s'kush nuk është perfekt. Na nuk bën me unisë që ai princi ta shko më ardhë dhe ko me qimë perfekt. Ja... Këtë bjene u bëhet perfekt. Bëhet, bëhet perfekt. Me kontrësht ashtu bëhet. Me kontrësht ashtu bëhet. Për qëfar preferenca ki? Qëfar loj të djemve të pëlqejnë, ose në profesione, atë pëlqejnë më shumë këngëtar, aktor, ose ku e dion, qëfar preferenca ki? Vëlla besh më kënë djeli mirë, i respektu shumë, me më respektu, ajo është gjëja kresore për mu, këngëtar, se di, ju, Isha thonë, jo, veç më goni e respektu shumë i do shumë për mua dhe për familjen tamë që nisëm mas nisër kem me kriju me të. Okej, okej. Po bësaj mesajë e mërë, të shkruj në rjetët sociale, a? Po, normal, po vëlla marë mesajë api persona fështu normal si korona, po njërë nuk jam e nga qme, në të armën me naj, po. Pra, nga qmimet aty i le, nuk është që ke marë diçka si rëzisht dhe rritash, a? Po ti e, du ta kështë e marë shembol hapjen ose guximin me shprej vetë pëlqimin da i një djali. Parpytje. Parpytje e ti. Se të qysh na gjithë mund presim prej djemve. Djemve, po, ajo është fakt. Se mos me marë edhe na ndo njerë hapjen e partë. Ajo është fakt, lavlerun, po... Se jo, po, na është takë. Ma mirë le të shkrujnë ata, thuj. Ma mirë le të shkrujnë ata, se ju rritët me ndja ta na thotë. Oke, po me shëtërini përmendë dhe dy prej shoqeve tu, aqë më besaj ke edhe një rrath tjetër. Kom plët shoqe, po që ato i specifike... Ma specifike shtu me emra. Po ku del Ardonita? Pëlqen ma shumë jetë e notës? Jo, la jetë e notës nuk e preferaj heq. Ro, me herë që dal në edit lindja, se kështu su më pëlqen jetë e notës me dalë kështu. Ne, se verës dal, ku që ka i në bregdak malësi, që atë... Do një amo jo, kështu shumë nuk më pëlqen. Në përgjësi ditën ma tepër? Përgjësi ditën ma shumë, ma natyrë, adhe ma freskët, ma mirë, nota ju. Ju edhe atë shumë. Okej, mirë, Ardonita, unë për fond, du që me na edhe naj propozim, na edhe pak ta shkemi një material, një story e që të talëshojmë, por nëse e di në arë brindo një kong, na dojmë të abu qefin që në fund me përmbyllë emisionin me atë kong. Nëse ki naj një preferencë dhe shka, thuna liresht. Nëse të vynë ko me u mendu, mundemi edhe për dirisaj.